Unë isa për në tetov në rrugën e qëndistarve. E kërkova po më thanë, nuk i thonë rrugë e qëndistarve, i thonë rrugë e butikave. Bëhet fjallë për qëndistaret e tetovës të cilat i përmbajen traditës, duke bërë punime dore me fije ari për festat tona tradicionale, si që janë dasmat, synetit, por edhe për fustane të qëndisura moderne, ku duart e artat të grave tona i qëndisin, i vizatojnë, i punojnë me makinë në të gjitha format e mundshme duke ruajtur traditën. Janë mbi 100 dyqane të tilla në rrugën karakteristike në Tetovë. Me këtë zanat mirem që 20 vjetë, zanati është i mirë. Ku e more zanatin? Zanatin e kam marrë të Maberi i Shkupit, në atë kohë ishte në Tetovë me butik, 2 vjetë kam marrë zanat, 5 vjetë zanati ne kam përdorë në shpi, ma pasi muritën fëmija pak, qela dyqenin tem, që 20 vjetë jam me lokal. Ki zanat shkon me qefë. Po e ke me rak, se ke me rak, këshu është, njerë ti e mëson zanatin, pase i këthehet zanatit mëson ti. Gjdo lule, gjdo dizajn, kur i bej vizatimet, jetë një shprasti, qka duhet me pas kënej, lule, apo zambaka, apo gjeth, gjdo zanat ta tregon vetë, pastaj. Mbështetes te tradita tetovare, te tradita shqiptare, se ky është kostum popullor, nuk është as i turqve, as i këtyre të tjerëve ballkanikëve. Jo, bëjmë të ndryshme. Bëjmë të ndryshme. Më varet klienti që kërkon. Gjilip klienti me foto, edukët, une kadifen e marë, jam marë masën e presë, e vizatoj dizajnin si e lip, dizajnet i kimi kretë në për të vizatime, në për në elona, ma pa i vizatojmë në kaftan, do me thonë që atë gjë kam bon, e rëndajtën kretë, ma pa ajo shkon lullja e dizajnit, nuk do të thote se e njëta lulle, e në mundesh t'ja bësh njëtën mas, të njëtit njërë, se ki e njërë gjë ka mathësin 46-50 e ka masën, apo ajo 36-38, e në ajo lullja duhet me printer zvoglohet, gjithi bije, shemull kaftoni ma i ngusht, po do në t'i qesëm në 6 lulle, kaftoni jo ma i madhë, duhet t'i qesëm 6 lulle, e njëta model, e ata i shkon me mathësie, zmadhëm lullen, gjithë mërojnë në atë ku duhet. Traditat e vjetra janë pak ma antike, se tash kemi ne me qindra modele, ma këtë, mirë po matë vjetrat janë pak matë veçanta. Gostivari ka të bukra, Prizreni ka të bukra? O, Gostivari ka të bukra, Prizreni me veshjen antike ma para, është për momentin e njëta. Porësia klient kremi prej kret anëve, të Kosovës, gjithashtu kemi të Shkupit, Gostivari, sidomos është e Kërçova, Struga, me rethinën katundet, kemi plot. Veshin të gjitha moshat e grave? Shiftash, më varet në bas moshës, shembul në moshën time, ka që veshin kostume, punim me pak, thjesht, ka dhe trejat që i kërkojnë, tash është më varet ana, ka pjesa, këndi ka ne Tetova, Gostivari, këto i dun pak ma të mbushta, ma të randume, ma të asa, pjesa e Shkupit i dun pak ma elegant, pak ma qibara shtë lullën, jo shumë të mbusht. Shiko, Tetovës i ka dalë nami, nuk e disa dyqane janë këtu gjithsej. Po jemi me zanate plët. Sa dyqane janë? Po iqë më të thëmë për afërsisht 100, po. Dyqane? Po. Vinë nga Shqipëria, nga Kosova? Po, kam pasen e nga Shqipëria. Nga Shqipëria kam pas, kanë marje lek,
Me nga cila zonë? Elbasan. Elbasan e ishtë një vajzere, po kishtë merak veshjen e tetovës, se u martonte. Atje tha nuk, kështu nuk veshem, mirë po e kam merak. E na jo i morë një model që o mbajt në tetov edhe para 20 vjetve, si tradit edhe tash. A tu isho një fustan të fishtëzuar pak? Po. Tjetër, ku shë vesh atë fustan, përveç këtyre kaftian? Atë fustanin shemull e vesh marton djalin sefte, vjera, shkon ke nusja, nuk është shumë plak, po edhe resonsht. E në të mosh, veshët më atë fustan. Sa më ere, më shumë lule, sa më plak, më pak lule e kuptova, apo jo? Po. Po. Se ashtu? Po tash, pak e në simbas dëshirës, pak e në simbas moteve, tash nuk mundemi ne ta krasohemi me atë që bojt nuse atë dit. Do të kiesh pak punim, po pak ma thjeshtë. E tash ne e montojmë, e vem, e qepim, ja, pregatitim astarin. Astarin, mrapa këtëre, e thimë këta, e kemi punu me grep, isto me sër, me grep, për fundin, kështë si kjo. E ja qesim atë fund. Këtë modelin ku e merë? Këtë modelin kretë mishterit klientët gjivajnë, e kanë foto, e lipë, thotë, mu pëlqen kjo. Ne pi fotos, në printer e qesëm letër, pi letrës e vizatoj këtë, e shpoj këtë me gjelpon, e vizatojmë e në e bëjmë qëtë gjë i kërkon. Kjo është i dizajn kaftoni. E, kjo, së është veç kjo, po ka rethin qeter, do me thonë kaftoni e ka rethin, i shko më kolla që si ki, e pasën, o kjo. Kjo një lek të tove, e ne ona e shkupit e në të tove, se o me kraha me fleta, se mund si kjo. Si kjo. Kjo je lek Kosove, veç je lek. Je lek me dimijat bardha, me këmish truth, me oja. Kjo shkon. E në kjo je lek me gjepa, dimijat e tove. Ata gjepat e shkurta si i ven me dimija, me një anë gjingren. Kjo është. E njëtë është e dimija. Je lek Kosove. Këto kaftonat kretonat i mban, vësumona e gostivarit i ban përësi, ato u venen e kra. Mirë po ka ona e të tovës ne këndi, i mban pa kra. Tregon për këmishën, e punume është dhe këmishën? Këmishën o kret e punume ndorë, me Sferovski, me ato kret është punu, me Gjergjev, mrapa është qep, është vënu silikon, është vënu materiali mos i dalën pet edhe... Kjo këmish me dimijat, po me dimijat e mira, tetova si i ka në dimijat e dallume, i ka gostivari tetova, dimijat e mira e kanë një vlerë pak ma. Ato patjetër në fillim. Patjetër ajo çdo nusa ato i ka. Ki e ma lirë, ki e ma shtrejnë, ki e ekstra gjë kërkojnë, ato gjë paguj nesre, që mëllë kjo e ka lipë. Kjo e më porosi, e ne e ka lip kjo ekstra. Poshtë ka këmishën, këmishën e ka, e ne i ka me dimija, materiali dimijave, kretë qepen me pala, me falta, e ne kamzat i ka të punu me si këto. Qarë njëri ka dimijat? Si, okay. Njërari i ka dimijat, po mundet e në njërë vishnje. I hecen kjo edhe vishnje, se ka difja o vishnje, ta kombinojsh o me ka difen, o me ari. Ne kjo presim për më provë të vije, kretë punim dore është, me majqin s'ki e asë shumë. Astari ven? Astarin ja ven, pas i ja ven provë. E, kur dhe vajet është ajo, ja bëjmë prof, e shona ku, e ne janë gjësi mastarin. Thank you.
Po e njëti vizatim, e njëti punim, kjo në shumë mënira punohet, kjo shemull ka arte plot. I apësh dizajn lulles, mrenda e lësh. Ky punim është emitim i dorës. Do me thonë me maqin, po emitim i dorës. Kam di fëmi djalë vajz. Vajza ka sos fakultetin e historisë, po ashtu e në djali e ka sos fakultetin e historisë. Kretë me qëtë zanat ja kam, i kam shkollu fëmit. Po dëshira e trive, tash vajza din vajza, amësu prej meje, jo thelbi kret, ama një dimi njëse nuk jam mund prezent e sos punën mundet vajza. Po për këto të rriti kisha një porosi, gji zanat mos jesin pa zanat. Shkolla në rrën një par, fakulteti po, por kohën e lirë mos e hupin kot, leshkojnë një zanat. U mjafton 3 orë në ditë, 2 orë në ditë u mjafton, veç të shofin se si, për vete e kanë shumë mirë. Ki zanat mu pa bukë së më kalon kur. Ki zanat mu së më kalon ndahem keq asniherë. Kam ndërtu, kam regullu shtëpin, kam bo darsma me muzika, me atë, me gjika kone nevojshme. Ki zanat më ka bo. I falënderohem babit tim, pikspari, që nuk kom kalon, se baba jem ka kon 5 fmi, me një rokë shteti. Kemi jetu në fshat, në fshatin Novosel, ka konë i detyrum të vjen të poshtë, vetëm për ne fëmit, mos i lën ato të hekin. Si kemi ardhë këta, kredve në ka që neve, unë ju e mora zanatin. Isha në kryet e kisha, për më interesojshin si fëmi këto runzat, këto i kisha mera. Motrat qera kanë bo shkollën, 4 motra jemi një vla, edhe vlaj ka bo shkollën, mirë po, unë ja kam po hajrin. Sa orë në ditë punon? Për orë, nuk ka orë, se ndodhë ndë njëherë jesë ma vonë, por si zakonisht jemi pim 8 derim 7. Unë kam filluar prej moshës 16 vjeçare të punoj. Qish atëherët. Nga e more zanatin, nga e mësove? Zanatin, po thuj se vetë e kam mësuar, po vetëm pak kam pasën disa kopime nga do gratë më të më shumë të qingjve të mi, ato punojshin, qish do shta në kohën më të para kanë punu ato, kanë qenë gratë të vjetra që kanë punu. Unë i kisha vajzat atyre, shoqë, shko isha dë njerë, si me to. E i shifësha në natë atyre si punojnë, ama të... Vetëm që i kam pa, që i kam shiku, se jo të ullëm të punoj me to. Më the se i një shumë motra, motrat e tua kanë punuar? Sa motra i? Një i 7 motra. Motra e para mi e 6-ta ka punuar pakës, ajo po ishte në shkollë, më ndimon të mua ma shumë, diqarë. Bashkë kur bëjshmi, punëshmi, bashkë. Edhe një tjetër, dhe e shumë pak edhe e ka punu, po unë jam qenë ma profesioniste për këtë punë. Isha me e vokël, por i mësë isha... E doje këtë punë. E doje këtë zanat, e doje. Qish fëmi e kam dashë shumë këtë zanat. Ama dyqanin ta ka hapur buris, ta ka hapur babaj. Po ma ka hapur buris zanat këtë dyqanin. Kjo është pronë e shpis? Po, pronë e shpirë sonë është. Më tregon të arni procedurën, si fillon dhe si mbaron, ju dhe qëndisni vetë, nuk merë një të gatshme. Unë e shife, gjithë një kam qëndisur vetë. Gjerat më të qmora që mi bindë, dikush që është ma mera ka, që thotë vetëm ti ta punojsh këtë punë, unë ata vetë e punoj. Tash me dyqanin, kur e kam hapur, dishka e kam dhënë edhe punëtoreve, kanë punoj, se të krejtë së mund të mbrish vetë të gjana.
Ato ma kryesore ti punoj vetë. E vizaton vetë? Po shif, ka raste që e vizatoj vetë. Ma para krejt vetë i kam vizatu. Po tash ti bin jernekat me telefon, thënë këtë jerneke dumë. Ato janë pak si zërë, duhet të shkësht bëjsh kopje, të që ishtë të shtipish. Edhe atje vizaton, ka një zonë që është për këtë punë. Edhe na vizaton, ajo, ne punem, ama edhe shumë të në raste, ka që edhe vetë i vizatoj. Çfarë materialesh përdorni, edhe si copë, edhe si fije? Shife, ne përdorim kadife material, ka kjo është një kadife guma, thëmë kjo është shivu. Ka raste dikush e domi këtë, a me atë kadifën tjetër është e push kadife, do kush e donë mata, edhe fijet janë tari që është të pjesët. Këtë e marim njëherë, është si fije, mandej e qoj me drejlim. Kjo është të papërpunu njëherë. Floriri është? Nuk është me të vërtet flori, jamon ashtu i thëjmë. Kushton, me të vërtet kushton. Ka tre feje materialesh. Ka njëna që është shumë e shtrejt, ka një e mesme dhe kjo është normalja, ama unë e me shumë këtë e përdori se me ata nuk ka garancion, me atë që i thojnë ve floriri. Ta jo, s'o shpallit qfarë, ma ata vetëm kur e binë vetë mishterit. Shikoj se më shumë në dyqan ke i jelek, jo kështu dimia klasike. Me shife, këto janë, kam pasë edhe prej ative, kam ato që të ato që janë, ato dhe ato i kanë dimijat, për mrejnda, nuk shifën. Sa kushtoj një par dimija? Një par dimija, shife, unë i kam ma të mirat, filloj prej 800 euro, tëre 1400, 1600, 1200, ato janë ma të randa pakës edhe kusht kanë kohë t'i punojsh, ato duhet t'kesh për ato, a këto ma normale t'i kje prej 800. Kjo është punim, vetëm që e qepin maqin, është punim dore. Ja, kjo shife, kjo, kur të dredhish një, të punojsh, kjo shtrelët, duhet prapë të dredhët, që të vjere ma mirë ki tërtuji. Përsa ko e bërë një kaftan? Në varët sa punët, ka 2 mujë që i kam fillu këtë, kjo është kretin pushët. Varët në dhe ditë do një dia, një mujë, a këtë ma shumë kjo, ka shumë punë kjo. E qenë se edhe anë vizë, jam unë e gru e shtëpije, angazhëm edhe me punë qjera. Andaj, qaqë marin koha. Me pasëm vetëm të punë, do shta pak ma shpejt bëhat. To janë motive shqiptare. To që i kanë punu krejt vetë, në këtë në punim dore. E kanë modelin shife jeleku, në gjithë është me mangat në gjithura. Këtire i thëjë ma shumë model gostivari. Këto kanë qenë gjemadone, edhe këto. Edhe kjo është punim krejt punim dore, kjo jeni i zerë është, edhe kime të vërtet jeni e këshumi bukurve, këtë e kam bo vetëm vetë, që e vetë e kam fizatu edhe e kam punu. Edhe këto ja kam bo një tafër, një motrës tim, edhe kime të vërtet vetë e kam fizatu edhe vetë e kam punu krejt jeni ku. Edhe këto ashtu në. Kjo është një kaftarë që. Kjo është timijat, shive kur i pregatitim i qepim krejt, kur i vëndojmë në material të në pasë. Të i veshin në basi që e bëjnë ditën e grave, timijat e mira. A për këna gjegje, tash të bëjnë diçka gjamadane, bëjnë diçka modelit qera. A këto janë krejt timijat e ditës grave të nuseve. Sa timijat veshin nuse? Shife, nusja e si për fillim i vesh këto dimijat, ma ndi vesh kaftan, do kush vesh tash edhe gjamadane, ka shumicën e rasteve dhe korseta, po kanë fillu shumë kënë interesime dhe fustana punojnë, fustanat punu në krejtë.
Varet kush si ka dëshirë, shembull e marton vllahun edhe e motra, porosit diçka, edhe kunata, edhe dikush i afërm i familjes edhe ato kanë dëshirë, porosit diçka më të thjeshta, jo prekstire. Të janë dimia veç për shembull për atë nusën që i le porosit vet, porosit si. A i porosit si e bet copën e vet si kur që e donë, se ka copa mët të shtrejta, ka mët normal. Është pak më ndryshe. Aha. Pse është më ndryshe? Për shefi, këtë të punim në këtu në të tërë nuk mundi të punën në asë kush. Për të vërtet është një punim i mirë, këtë të punim në Prizren. Është punim Prizrenit. Është nga tradita e Prizrenit? Dhe puna atje e bëjmë, e qëjmë. Kër kemi porosia për këtë atje qëjmë në Prizren dhe punë. Pse ku është ndryshimi? Është ndryshimi se me të vërtet të një qëndisje të veçante, bëjnë tonë të tovë, asë unë vetë nuk mund të apunoj këtë, asë një grua tjetër nuk mundet për këti punimit bëjë. Dhe të punon vetëm një zonë, vena jo, në njerë jaqojnë, edhe vetë dhe një me porosia. Fatime Mamuti ma dha përkohësisht këtë e lek për të më treguar se sa me qef dhe bukur e ka punuar për motrën e saj. Po më varet si e kje porosin kje, pun shumë, ja fillesh qisht më nxes, nga ora 8, 9, edhe punoj 7 ditën, më andej pak pushojmë prej orës 8, ka ora 9, 8-11, një mas mes natës, kur ke është koha e sezonës ta natën, ka raste që edhe me të vërtet edhe së në bësh asë një orë, dy orë gjuhë. Sa fëmi ke, a duan të vazhdojnë profesionin tëndë? Për shifë, ta është fëmi të edhe duan, ka pak, po janë për shkollë. Vajzën e kam fakultet viti ditë është, gjallin, ato si se herë, që nuk ka në interesim, vajzë e vogël është e vogëlin, dhe, por ka pak interesim, merë dhe që ka punojnë, kur ka një kotë lirë, janë të angazhume me mësime, ashtu. Nga jashtë porositin? Po, kreti kam kur beqari kam, që bilet ashtë, mas 2-3 ditëm dhe vi shofin, që kam punu, që kam pregatit, me të vërtet, vetëm për këtë punë do vinë. Kam dhe një pyetje të fundit, gratë më moderne, jo tradicionale, se tani të gjitha i pëlqejnë, mua më pëlqejnë shumë për vete. Blenë të tila gjëra që ti kombinojnë me një kostum modern, për shumë. Shiko, unë e kretë me qatë të grakë, me të vërtet kam pas punë. Edhe pse janë shembol profesoresh, apo doktoresh, apo diçka qeter, ato kanë interesim, ja kom bo dhe një kostum këtë pjesën nalt, të punu me kretë, dhe një fund, apo të shkurt, apo gjatë. Edhe dimia kanë pas interesim, veshin, me të vërtet i përdorin. Pali qëfar me qenë moderne, pali qëfar e ngritur me qenë, aje donë të aketë shembul një kaftan apo një parqë.